Banorët e fshatit Drënëc në komunën e Diçanit kanë një hall të madh me ujëra të zeza. Bajram Zogaj, banori këtushëm, ka thënë se ky problem po u apo mundson edhe zhvillimin e bujqësisë. Problem edhe për bakti, nuk mundën me lëshu baktin edhe ato të pak të që kanë në për livadhe këtu, të për qëtë rëzik për ujëra të zeza. Duhet mi majtë drejtarët në mbyllë në se kondërman në erë shumë e keqet. A i më djeshton se impianti ujrave të zeza i ndërtuar 10 vite më parë nuk ka qenë si pas standarteve, për këtë arsye kanë filluar të shfaqen problemet. Në njërë profesional është ndërtu një impiant i cili nuk është funksional e para qëtë rëzik për ndo një epidemi ose njëherët edhe para qëtë penges për punimin në këtu në fusha këtu edhe banorët e dy lagër këtu qufaj edhe tolaj jënë përshimë. E pavarësisht kërkesave të cilët banorët thonë t'i kënë bërë, komuna nuk ka arritur deri më tani të bëjë rregullimin e tij. Yllart Athaçi, zëdhënëse e komunës së Deçanit, ka thënë se këtë vit do të shihet mundësia që të zgjidhet problemi për ta banorë. Tashmë drejtoria e urbanizmit pikërisht dje kanë dalë në teren dhe kanë bërë verifikimin, njëkohësisht edhe kanë marrë shqetësimet e banorëve të atij lokaliteti, është duke u hartuar projekti. Edhe së shpejti, do të thotë brenda këtij muaji do të fillon implementimi i atij projekti që këta banorë mos të ketë shqetësime. Është për këtë çartje, pranojmë edhe na se nuk është diçka që duhet lavdëruar. Bajrami për edhe banorët të fshatit Drënëc thonë se ndërtimi i një impianti të ri është i domosdoshëm për shkak se zgjidh probleme edhe të fshatrave të përreth.